Vetëm bukuria pa cilësin nuk do mjaftonte. Galit, ekskluzivisht vjen në Shkodër. Nga hijeshje e modeleve, ecjes elegante, krijohet stili juaj original, pa një kopje të dytë. Galt, prej 15 vitesh dhe gzimi Buffalo. Stilizime por dhe thjeshtësi. Paraqitja juaj merë konturet e perfektes. Bëjeni tuajën, modën më të fundit. Adresa Rruga Daud Boriqi, Ura Dervish Beg, kati par pran godinës Burimi Konstruksion.